Luizi më në fund ka bler një makinë të re, ja si qeshin syt tek sa qëndron pranë saj. Mund të themi se deri më tani Luizi nuk ka patur një makinë të tillë. Makinat e përdorura deri më tani ka që makina të marra me qira. Dhe ka shkruar: "E bleva makinën më në fund, këtë se ajo është një Benz i zi dhe i shkon shtatit të Luizi. Prandaj tashmë mund të themi se Luizi është bërë me makinë të re dhe kjo gjë e ka lumturuar atë pafund."